Weet je het, Moni bij de biest? Moni bij de biest? Zeker. Përbyt ju të më kupto se dashur, se bëjdo. Kajle nga këta, të cilët lënë grua dhe shkojnë dhe hapi një kazino për përdorimeve tjake. Kurta, Antone, që të vante vetën, për janë shënë, kjo është Antone që unë grua. Se që më të vetëm të prodaj që se do të merja platë si monument vetëm e vetëm për të mërë të skerën, të shkutë. Sa që të experiencë shumë e bukur, nuk di që të them, nuk prisja që të kishte kaq shumë njerëz që ishin të interesuar për të parë një shfaqje të re me aktorë të rinj, me regjizore të re dhe nuk patëm paragjykime që jemi të rinj dhe erdhëm këtu na për kran, nuk e di u kënaqën me sa kuptova dhe nuk e di, emocioni s'po më lën të flas. Ishte shumë bukur. Jemi shumë të kënaqur. Këto janë emocione nga ato që dhanë aktorët apo dhe publiku? Dhe publiku, sigurisht, dhe aktorit dhe publiku. Ishte kënaqësi, emocionet janë të papërshkrueshme, jam ndjerë jashtëzakonisht shumë mirë, nuk kam fjalë të përshkruaj këto emocione. Hera e parë që interpretoni në Gjirokastër, po si do publiku Gjirokastrit? Jashtëzakonshëm, me plot gojën, jashtëzakonshëm. Shpresoj publiku të ketë pritur mirë shfaqjen, pati goxha reagime dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Ne si aktorë ndihemi goxha mirë kur shikojmë që shfaqja pati impakt te publiku. Jam vërtet i lumtur pasi është një muaj gjysmë punë, një punë shumë intensive, duke pasur edhe momente të vështira gjatë punës, ka dalë një shfaqje, le të themi, në nivel të mirë artistik. Gjej rastin të falenderoj për këtë shfaqje që nga kryetari i bashkisë deri tek drejtori dhe sidomos dy kolegët e mia që un pata fatin të punoj me Joanën dhe me Paulën, që dua të them që është një partner i mrekullueshëm në skenë. Shpresoj që shfaqja të ketë shkuar mirë dhe jam i sigurt që nesër dhe pas nesër do të shkojë akoma më mirë dhe unë i bëj një ftesë publikut të Gjirokastrës të vi, të shijoj dhe të kënaqet me këtë shfaqje.